Përshëndetje, po ndihni Virtual Wars, unë jam Jeta Kasemi, do të shojmë së bashku disa nga diskutimet më të forta të botës virtuale në lidhje me ngjarje nga vendi, rajoni, por edhe në rang ndërkombëtar. Edhe këtë herë, doktori në Bruksel bëri atë që di të bëjë më mirë, të nxjijë vendin e tij përpara ndërkombëtarëve. Pikërisht në Akademinë e Partive Popullore Europiane, aty ku në fakt foli në një sallë thuajse bosh, drejtuar celularit dhe vetës së tij, duke denoncuar për herë të dytë në Bruksel farsën elektorale të 11 majit dhe duke cilësuar Shqipërinë si i vetmi narkoshtet i mbetur në Europë. Kërkoi ndihmë nga Partitë Popullore Europiane që sjellin një mision faktmbledhës në Shqipëri dhe i siguroi se ka me mira dokumenta për të bindur për të mos njohur zgjedhjet. Ditë mjaft intensive për Berishën në Bruksel, në misionin për të mos njohur këto zgjedhje, zyra e shtypit Partisë Demokratike njofton se doktori ka zhvilluar një seri takimesh informale për të folur për farsën e 11 majit dhe me bindje deklaron se në këtë vizitë po përmbush misionin e tij, po i ngul në mendje europianëve pse zgjedhjet e 11 majit ishin farsë dhe Shqipëria nuk e meriton integrimin në Bashkimin Europian. Megjithatë, sot vetëm pak metra larg zyrës, doktorit i erdhi një shumë plak me 5 yje. Ishte Komiteti i Jashtëm i Parlamentit Evropian, i cili miratoi raportin që certifikon zgjedhjet e 11 majit dhe vulos rrugën e Shqipërisë drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Dhe gjithashtu ABC News mëson se Partitë Popullore Europiane nuk do të miratojnë asnjë rezolut për zgjedhjen e 11 majit. Partisë motra të Partisë Demokratike, ndryshe nga Valencia në Bruksel, nuk dhan as edhe një copë letër. I premtuan doktorit vetëm se do të një mision faktmbledhës me shpresën se do të përfundojë në Shqipëri dhe jo në Liban. Por duhet të thënë fakt se ky raportim i Berishës dhe këto deklaratët dhënë në Bruksel nuk janë mirë pritur nga komentuesit në rrjetet sociale. I kanë qenë të shumta, në fakt komentet në postimet e doktorit, teksa ai në fakt ndante edhe këto video të bëra me celular brenda edhe Akademisë Partive Popullore Europiane dhe jashtë saj. Të shumta, disa për cileve janë totalisht të patransmetueshme për shkak të përmbajtjes së tyre vulgare dhe etike, por gjithashtu mes tyre në fakt ka edhe analizat të qytetarëve shqiptar, të cilët në fakt e kritikojnë Sali Berishën dhe disa prej tyre e shpallin atë edhe tradhtar të kombit për faktin se vijon edhe të prish punë për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, nëse do më duhet citoja një nga komentet. Le të shohim së bashku komentet disa prej tyre të bëra në këtë postim në rrjetet sociale. Sa ishte Berisha në pushtet, bota na shpërfillte, na injoronte, nuk ishim dinjitet si shqiptar. Ndërsa sot kur udhtojmë nëpër vende ndryshme, na thon mirë se vini përsëri. Në çdo shtet botës ka drogë krimo, po ky tani do të mbroj veten e tij për krimet që ka bërë, që dogji gjithë Shqipërinë, që mori lekët me firmat piramidale popullit të varfër 97 që u vranë u pren shumë mbi nënash, bleu Shqipërinë me €1 e të tjerë. Ato që duan akoma Berishën janë njerëz të cilët presin që të marrin ndonjë kothere nga ai. Dikush tjetër e shpall tradhtar kombit që gjithë jetën vetëm shan Shqipërinë dhe shqiptarët, Shqipërinë që e varfëroi, e vrau, e preu dhe popullin për 35 vjet. Lëre Shqipërinë në rrugën e saj, deklaron komentues tjetër. Si të kuptosh një person që është tradhtar i kombit? Dikush të më thot diçka të tillë, një pyetje e cila është shoqëruar me humor, por në fakt ka marrë plot reagime. Sali Berisha flet sikur nuk është shqiptar. Gjithmonë i ke prishur punë Shqipërisë. Ai the atyre në Bruksel që je non grata, që edhe për burg, një tjetër koment që ka marrë mjaft reagime në lidhje me këtë situatë. Ndërkohë, shohim në ekran edhe një postim nga Evi Kokalari, e cila ka bërë një analizë pas edhe deklaratës Berishës se Shqipëria është i vetmi narkoshtet në Europë, teksa kërkon një mision faktmbledhës nga Partia Popullore Europiane. Të thuash në Parlamentin Evropian që Shqipëria është narkoshtet nuk i bën dëm Edi Ramës, por dinjitetit të Shqipërisë. Jam e shokuar që një ish-president dhe kryeministër i vendit nuk e kupton që dinjiteti i kombit është shumë herë më i rëndësishëm se sa opozitarizmi i tij, i cili në fakt çalon dukshëm. Shqiptarët duan të hyjnë në Bashkimin Evropian dhe dëmi që kërkon të bëjë Berisha i bëhet direkt sovranit. Kjo është edhe arsyeja pse shqiptarët e protestuan Berishën masivisht më 11 maj. Jam thellësisht e indignuar dhe më vjen turr për këtë reputacion të keq për hap ish kryeministri i vendit. Ndërkohë,
në të tjera informacione të shpërndara në botën virtuale, të cilat gjithashtu janë shoqëruar me mjaft humor, është një dalje e Selami Jenisherit, strategut që kërkon fakt të bëhet i kombëtares shqiptare, në emisionet të pa ekspozuarit, teksa në fakt zbulon formulën e tij magjike që do të sjellë fitoren absolute e kombëtares shqiptare në përballjen me Serbinë më në 7 qershor në arenën kombëtare në kuadër të eliminatoreve të Kupës së Botës. Le ta ndjekim videon. Nëse ai pranon nesër ti flasën futbollistëve, jo shoj. Jep vetëm detajin këtu. Po. Ky është futbollisti serb. Serbi. Ky e qenë kamin i tu? Që e pa kamin aty? Që e kamën? Që e aty? Cilën kam, djetë në të majtën? E tu, hep verin vend të kamin, mos lutem. Kjo i thamuna pika. Ti? Pika. Pika. Pika, shënojt. Ja ta shoj. Sa është kjo distancë këtu? Mos e më mirë shumë, Sa është kjo distancë këtu? I vjen një pik, një letër tjetër i them para pika. Para pika. Shoj ylle. Më falë tani, imret. Ky serbi, bë mu sjell rumullak, a këtën, ka këtë qarkë. Gendi u lotëre. Po jo, nuk lodhet Do të bëjmë atë. Jo, s'lodhet. Qa po vendos tani aty? Qaj qojnë këto, zoti trener? Tani, futbollistët shqiptar duhet me pas këtë gjën që nuk ja ka thënë kush as literatura e FIFA-s. Krye veprimin tani dhe të ulemi pastaj. Falë pak. Unë jam futbollisti... Je aty se... Unë jam futbollisti shqiptar. Një minut. Unë jam futbollisti shqiptar. Unë jam futbollisti shqiptar. Dhe e sulmoj këte, dhe këtë do ta triblej këtu, e kam gjep vogël dhe do ta triblej unë tani. Po. Asho. Unë, kur i vi këti, kur i vi unë me të përpara, unë do ta triblej se s'banë. Kjo edhe ba me i ditë që du me i ba unë e kjo s'ka që më banë. Ishe i bëj. Vi këtu, me topë, më së në i papë, e si me topë, jo, vi këshu. Mere pra topin, Vi me topë, e maj topin për dy, dhe e dhe i këte, se në cilin kam kë, më falë, veni atë kam në mrapa, aty mri. Pi, a i ke hypa asaj kam aty, asaj? Asaj i ke hypa, apë. Atë unë që bëj, kur vi unë këtu me topë, unë shëf, kur vi këtu të para pika, shëf, se në cilin kam ka hypë kë. A i ka hypë asaj kam, unë ja ka le topin në atë kam. Sepse kë, ashtë i blokum këtu. Kë, me që ashtë i blokum këtu, i ka hypë kësaj kam. Unë them që... Ta bide njerë. Jo. Se mësohet më mirë. Po jo se po e monë veç ata serbët Po jo, s'ka thëmë për serbët akoma. Ky, ma që i ka hypë kësaj kam, unë kërja që i topin aty, ky duhet me shku të ke kam, këtu mira. Po topi ka ike dhe unë kam... Me pike para pik, njërën në njërën këmbën në këmbën tjetër, Selami Jenisheri shpjegon kështu të pa ekspozuarit formulën e ti magjike të cilën e ka shpërndar, dhe dëshiron në fakt të ta shpërndaj dhe është vetë propozuar për të ndihmuar kombëtaren e Shqipërisë që të mësoj këtë stërvitje, duke i dorëzuar një letër edhe trajnerit të kombëtares Silvinjo në kuadër e të ndeshjes së Shqipërisë me Serbinë më 7 qershor në kombëtaren e eliminatorit e Kupës Botës. Mirë, do të shkojmë të shohim disa nga momentet më të diskutuara në botën virtuale në kuadër e informacioneve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku një ndër personat më të ndjekur në vetë platformën e tij sociale, Elon Musk, ka shokuar të gjithë botën, por amerikanë ndër të tjera, pasi ka hedhur poshtë dhe ka në fakt kritikuar qëndrimin e Donald Trump, administratës së tij, pas edhe miratimit të ligjit të madh dhe të bukur për sa i përket edhe shkurtimeve të fondeve në disa institucione të rëndësishme federale publike për shoqërinë amerikane, por gjithashtu edhe shkurtimit të taksave për shtresën e lartë apo të pasurit miliarderët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ndryshime drejt për drejta përsa i përket edhe prodhimit dhe shitjes makinave elektrike, e shumë ndryshime tjera që vinë si pasojë edhe miratimit të këtij ligji të madh dhe të bukur. The Big Beautiful Bill quhet në fakt. Elon Musk e ka mbyllur kapitullin e bashkëpunimit të tij me Donald Trump, ka kritikuar ashpër projekt ligjin në postimin në rrjetet sociale ku
miliarderit cilëson projekt ligjin të neveritshëm dhe i quan dera kongresmenët që e votuan. Më vjen keq, por nuk mund ta duroj më. Ky projekt ligji mall skandaloz e plot me derat kongresit për shpenzimet është i neveritshëm. Tur për ata që e votuan, e dini që keni bërë gabim. Në një postim të mëvonshëm, ai gjithashtu deklaroi se kongresi po e bën Amerikën të falimentoj. Por kjo nuk është hera e parë që Musk ka sulmuar projekt ligjin. Në fakt mendohet se kjo është edhe arsyeja pse miliarderi ka zgjedhur që të largohet nga drejtimi i departamentit të eficiencës vetëm pak para se në fakt të ndahej nga administrata e Donald Trump. Elon Musk doli në një intervistë për Sunday Morning të CBS, duke shprehur në fakt se është pikërisht ky projekt ligj që e bëri atë që të largohet, por është hera e parë që demokratët dhe Elon Musk puqen mes mendimeve me njëri tjetrit. Në fakt, një ndër ta, përfaqësues demokrati dhomës së përfaqësuesve, doli publikisht me postimin e Elon Musk dhe filloi fjalimin e tij duke shprehur se për herë të parë një demokrat është në një mendje me Elon Musk. Për ndër të tjera, ajo në cilën fakt ky demokrat foli kishte të bënte edhe me shkurtimet e një prej institucioneve të rëndësishme të shëndetësisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si është edhe Medicaid. Edhe në fakt lidhja që është me Medicaid vjen si pasojë një deklarate të një senatore të Iowa, bëhet fjalë për Joni Ernst, e cila kur u pyet në një audiencë publike se cili është qëndrimi i saj për sa i përket shkurtimeve të fondeve për Medicaid, ajo deklaroi se të gjithë do të vdesim një ditë. E në fakt demokrati i dhomës së përfaqësuesve folin për sa i përket edhe retorikës së Joni Ernst, duke thënë në fakt se është totalisht e papranueshme, ajo duhet jetë ndër të para që duhet largohet nga posti i saj, dhe ndër të tjera shprehu se është një gjë është e sigurt, vdekja është e sigurt, megjithatë të gjithë shpresojnë edhe luten se ajo do të vijë sa më larg e mundshme dhe jo në moshën 40 vjeçare. Joni Ernst ka tentuar në fakt që të kërkojë falje për sa i përket deklaratës së saj, duke justifikuar se qëndrimi i saj vjen në atë të vërtet të pashmangshme fatkeqësisht të vdekjes. Megjithatë, njerëzit vijojnë ta kritikojnë edhe senatoren e Iowas për sa i përket deklaratës së saj për shkurtimin e fondeve të Medicaid, por edhe faljes që tentoi të bëjë teksa bënte edhe një ecje përgjatë edhe një varreze. Kjo video që shohim në ekran është zgjeruar në një varrezë. Made an incorrect assumption that everyone in the auditorium understood that, yes, we are all going to perish from this earth. So I apologize. And I'm really, really glad that I did not have to bring up the subject of the tooth fairy as well. But for those that would like to see eternal and everlasting life, I encourage you to Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të vijojmë të mbetemi. Dy shkencëtar kinezë janë akuzuar për kontrabandën e një kërpudhe toksike në Shtetet e Bashkuara. Sipas hetuesve dhe zbulimit, ata planifikonin të hulumtonin këtë kërpudhë në një universitet amerikan. Kjo është dhe deklarata e Departamentit të Drejtësisë së Shteteve të Bashkuara. Është Jian 33 vjeçare dhe Liu 34 vjeç, të cilët akuzohen për komplot, kontrabandë, deklarata të rreme dhe mashtrim me vizë sipas zyrës së prokurorisë së Shteteve të Bashkuara për distriktin lindor të Michigan. Departamenti i Drejtësisë tha se dyshja komplotoi për të kontrabanduar në Shtetet e Bashkuara një kërpudhë të quajtur Fusarium graneareum, që shkakton në fakt disa simptoma të vjedha, dëmtim të mëlçisë, defekte riprodhuese të njerëzit dhe baktisë, dhe në fakt quhet edhe një armë e mundshme e agroterrorizmit. Kërpudha klasifikohet pikërisht në literaturën shkencore në këtë kategori, armë e mundshme e agroterrorizmit, sipas FBI-s. Dhe në fakt Jian vajzë u paraqit në gjykat dhe gjithashtu Liu, partneri i saj, u ekstradua në Kinë, pavarësisht se nuk ka një marrëveshje mes Kinës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës për sa i përket ekstradimit, por pritet është pikërisht kjo gjë që e bën të pamundur edhe arrestimin e Liut 33 vjeçar, partnerit të Jian, të cilët të dy së bashku kontrabanduan edhe kërpudhën toksike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndërkohë, teksa flasim për informacionet të cilat kanë të bëjmë me situatën në botë, një ndër situatat
aktuale ka të bëjmë me konfliktin në lindjen e mesme, konflikti mes Izrael dhe Hamas, ndihmat humanitare në Gaza, pikët e hapura e Organizatë e Kombeve të Bashkuara për të dërguar në fakt edhe ndihma ushqimore. E fundi që ka bërë një lëvizje është aktivistja më e njohur në botë e reja Greta Thunberg, e cila ka postuar në rrjetet sociale se me flotiljen e lirisë, me një anije me vela siç duket edhe nga fotot, janë nisur drejt Gazës për të ndihmuar palestinezët me ndihma. Dhe me këtë informacion kemi ardhur në përfundim të Virtual Words. Unë një rikujtoj se të gjitha këto për edhe shumë të tjera mund të gjeni në rrjetet tona sociale, juftoj të ndiqni në webfaqen ABC.al, gjithashtu edhe në radio në frekuencën 105 FM. Ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë mirupafshim. Jetë të heqen! I pak të shirushëm, 9 grada!